Që ke kamerë të e po Peter Motorcycle. Po ju sini të e po se kum qitë me po. Po më po me qitë me po e shënë edhe jo e feshën e Peter Motorcycle. A po doni me po? U? Është ora 8:35. Na e kena lanë me grupin sot për orës 8 dhe në 8:30 max me u taku në Rlat një për petrol e të shë, unë jam me vonesë, tash u bon 6 minuta, të shë tjerë ca po vonohen. Unë e mushe benzin, e pi një kafe që atë, edhe i pres edhe tre tjerë në sa po vinë. Edhe plani për sot është me shku prap anej Karozhaja, po do të nalemi në Plavë ose në Vuthaj, ku është për çdo vjet një varë festivali ose një fest ku mbledhen shqiptarët e kësaj zonës, Plavës, Gucis, Martina i asaj zonës, edhe bëhen dhe gara me kuaje dhe organizime tjera, e bashkë të shumë, kështu që përcjell në vlogun. Për mua është hera e parë, po besoj që kam më pëlqy shumë, e po besoj edhe juve. E bënë një follow, subscribe YouTube channelin, në Instagram e rrjetet sociale këtë follow nëse dëni me po plot video edhe me përkrah Piterin. Okej. Benzin e mushëm. E tash sa kam me bo është që aty për me jep energji vetit, se di çka këtë na shu i lodhë për dje premte. Një herë qëto. Valentino Rossi Monster Energy Zero Sugar 46. Qëto e pi edhe tani hina kthesa qysh dojna. E kur të hypin kerr tani, dhe për këta shoferat e kerrëve, që do më bo si formula, shoferat e BMW-a. Që kë e keni të Lando Norrisit Monster Energy dhe kjo, edhe s'ka kush që ju ka lënë. Kështu që shehemi për pak. Në ora 8 dhe në 8:30 kena pas më nis. Ora është 9:45. Po dhe shumë saktë. Dhe çaj vjen kjo? I na nis halo më herët që nuk jena në shtëpi. Shumë herët po i na nis. Hajde, let's go! Nisemi pej IP-s tash e kom mush benzin, e kena mush krejt. Edhe tash prej këtë ecëm shkojna në Karozhaja edhe në super event në Plavë, në Vuthaj. Kështu në vlogën. Edhe tash bom gati qëtu me dy motorista nga Shkupi. Lem Zabira. Po një këtë gjashë. Jeftu me këta kolegët. Ah, no, thank you. Unë jaftu me ta i bënëm follow Instagramat e sene, kur të shkojna ka Shkupi, kur të vinë ka Prishtina, shihemi që kjo është e mira e motorit, sepse njoftohem me plot njerëz, shok motorista, edhe bëhet më interesant. E tash jena në Guci, në hymje, edhe e sheni çfarë gjallnia është, për shkak se është qaj tripi festivalit, edhe këtë e sheni I love Gucia, edhe në për të ure kena me hi në anën në djath, ku kanë të nrejsh diçka këne. Respekt, kjo është Gucia miq. Turn right, then turn left, po thot Mapsi. Edhe me qitë ma hallë, për mu është hera e parë. Tash po thot që të më këthy në anën e majtë. Ka kerre. Ka kerre. Edhe jena të shku në Vuthaj. Këshirim edhe ata tjertë motorista. Par veni bukur, që këshire. Këshire par xhamije që ke, interesant. Edhe 1 kilometër, po thot, edhe 8 minuta jena të veni. Let's go. Të nalëm, që me kursi kamerën. Kësha në be qfar pjese e bukur. Ke rruga pe Gucis për shku për në të shaj kam kësaj dhe motoristat, po farë veni e bukur për në Guci, jo, po për në Vuthaj. Mirë që kesh i pari, edhe pse u pa rrugën. Është nice. Fal, një pyetje. A është që të diko një farë organizimi që mohet? Ja, a. Që atje është, e ke qështu më kthyen djathtë. Po, okej. A do të me vazhdu shumë që aty? Është drejt, pak e ke. Po. Një minutë. e ke. Faleminderit shumë. E, edhe 5 kilometra. Keqi, ha? E, t'jo më nëj pap. Edhe 5 kilometra në ndjath. Të bo rrafsh. E, edhe 5 kilometra, edhe tani në ndjath. Qysh e dite? Qysh e dite? Jo, Niva. Apo? Këtë ma bo rrafsh. Pa, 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 hajde hina shknej. Ka interesant. Që pëlojnë ashtë. Au, Ernesh. Me flamur. Kuq e zi. Sa bukur. E he. Erdhëm, ha? Nale. Po, nuk jam të një sen. Po nale. Hajtë edhe herë. A je të nis tash? Po, Dy vo. Qysh be s'panini? po, muzika val. E, a e ka në herë këtë? Jo, Që qëfar veni, a? si Game of Thrones. Po bash. Super ven. Hajde shumë tash mrena atje që ko. E stash që të bëhet që e organizimi, ka koha e kuajve. Që tje kemi. Qa kanë të dështe? Këtu po flitet që qëta kuajt janë të tentu mi zbut për me bo gara me ta. E? Po na vetë sa erdhën më thonë nuk jena në frekuencë, alo s'po dina çka po ndodh. Okay, tash, kur t'ja nisin kuajt, ti duhesh qyre droni atje, duhesh me kqyre dhe i vlerësojnë në fund, tani e bajnë në intervistë. Po, po pastore këtu me shti. Po, me sobe, cilën peshtin ti? Unë e treshin. Treshin për shumë ditë, po unë e kisha shti më përpara çaj nishë. A, ne, në shtime, të nishin, e treshin, edhe po lidhë me kanibirë. Është nish sakt se Po, syza e po, kanë. nishi sakt kjo ka. A ti e nishi, unë e treshi, me kanibirë po lidhëm. Po kry, tash e Tash shumë. shalla ngojnë. Shalla. Që kjo vene, plot njerëz. Let's go. Cili fitoi nishi? E fitova birën. Treshi i dyti. Për korrektësi për publikun, më thonë nishi fitoi. Po. Kjo Ej! Hajtë shkej mas atje, ja, që fitoj kupën. Në hupa birën. E, Sumsuke fe Gjermanisë, kë s'ka kësi gora. You can never see something like this in California. Ja, man. Qysh e thojnë anglisht? Kolit. Ja. Për pocket. Për pakit. Spektakël. Ruj se kjerë. Po, opa. Vale, desoj Hajde. kam sa kuajt që se i kam me vetë, So? 117. Pse atë shumë? Qash mi kanë qitë ata. Tash pe presim me rolli me intervist live. Shkoj me intervistën e rol Me incezu komunitetin amerikanëve komunitetin e diasporës. E ku metet e? A po ve goren me kuaj? Unë të menu që më tha 5 km. E kem gjithë që aty na e dika. Se i me A motor. thash di si ke ke murja? Të ushty me kuaj me motor. Pa, di qa ke puna, se shkova të ky thash edhe 5 km në djathtë, okej. Te ky 5 km në djathtë. Kur i erdha te ti thash, kena me shku edhe pak kur ma ke boti edhe 5 km në djathtë, si me nikta. Po në unë sa, ose të niva aty. Hajde, shkojnë aq atje. Hajde. Që atje na atje mu krejt. Kjo konë në ndeshje të hotit, edhe u kthy. Jo, kjo është thejthi mrapa. A, pe motha, za? Jo, mothas. Ruje. Hajde nga California, zotëria. Bro, this is wonderful, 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 ha? S'pe di që që thojnë amerikanisht, thojnë. Se e ke harru që asë shumë. E, që story jam të e qitë. Po, a, okej. 187 që se i kam me vete. S'di a i kam 187, a 120, a. Po para Për afërsisht që aty. Plus minus 20 s'kena këqy. Stage nish, nëse. Që të duhet me Me është liqeni. Po, Kjo po je lumit. Kujdes. Hajde të shohim qysh me djathtën, e, me djathtën. Dy herë kështu, edhe Hajde me djathtën. E që që po në vërti vesh me Me një herë, unë e kalova. Ski. Bro, atje në Düsseldorf, pa ta shku një si veni, është për afërsisht kështu diçka. Dit. Amo jo, nuk është kështu. Jo, që pa dallim ato i. Qa dallon atje me këto? Po. Ku atje? Të na. Të na bro, të di vëllai çfarë më thona, të shumë më mirë. Ja, këto mirë gjelbër, se na u bo tash të na atje në Düsseldorf, Energjia krejt ban, beton. po është tamam energjie. Dhe në peruk hije. A ke po Prishtinë energjie, të rrugë dilli Ja, ka pak. në hije nxihesh. E vërtet. Edhe jena live tash Edhe e edhe ke po që thojnë, për i motin temperaturat, energjie i motin, nuk i motin kur e nxehta. Mirë tha që liku, tha mos me ditë anglisht të po hopshe. Hey bro, Hajde bro. how's it going? E ku po na qenë? E, We're going there to eat some hamburger. Opa, steak, steak. Qebaptore. ku jem të shkojmë të një këtur më. Pravo, Po, po në anglisht, mos ma vetëm. Jo se tani shkruajnë aty komente thonë që e keq ish me fel ka anglisht tani. Bro, a shqiptar je apo je më shqiptar? Sheke se menua që je për Kaliforni. Që tash turma po ndahet në anë të majtë edhe djathtë. Ka po shkojnë ana, po i në anë djathtë. Kishë mërë që Që atje po shkojnë ana. Right is always right. We will eat here kebab. You know kebab? Bro, do you know any good place here? To eat some kakalica. Na që se kena pa të grupit kishë marrë gara dhe na me ta, se ku aj. Ky i pas 180 diçka kuaj kish mujt. Se i kam me vete e rëll. Je na i kena don grup do që se. Jo, nuk po flas për This is live air conditioned, natural. Okay. Dhe në Amerikë është në frigorifer. Qërë atje sistemin e të Po, po, po. Kallzoma bro që story për qas. Ry po vjen. Qërë steak-u jonë atje live. Ah, po, që atë në. Qërë po pa pas ka bu ballon, që janë Po, për po. tjera tonë. Po, po, që të po nalëm dikën, po marrëm në sen, po hojna. This is grill. Që, opa. This is Texas barbecue. A, Please. që, ku, apo nalëm qëto ma ne? Po ja. Sa pas ka të tre vena? Garant ko dhe që ne? A ja po mënira na his? Pas qartë puna e pagu me kartel të kena shku pas. Ja, çfarë me kesh, bo. Atë që të mas shumë të tikona që të sen, ha? A, Okej, Rui se Baluka po vjen. Bro, what is this? Që po ma mon që shupe, bro? është teknologji e re tash që do. It's from China. Çaj për me unë. E, se po do të më shit qështu. S'ko bo cash pa vini, bali. Bro, merri që bo, pa sot ki cash. Sot mundesh. Ej, veç te provojna për me pare. Si ka shtopa të kush pa marrë. E ti dej ku ke rëll? Dej që aty nalt, ha? Na, kesh dika. Vija vet. 5 km ato kanë afër. Hajde, tash, Koç apo tani që kombinim, ti provojna krejt. Ke ti provojna që ato se s'vina në shakur. Krejt me një vena? Po ja të marrë në ti shtina një qebap, një suxhuk. Që ke kamerët e po Peter Motorcycle. Po jo si në të e po se kom qitë me po. Po më po me qitë me po e shën edhe jojt me e feshin e Peter Motorcycle. A po dëni me po? O, E tash na presëm me ungër njerë, se po pa tani e këshyrë ma po. Qysh po shkon? Kombinim interesant me shku tash edhe me marrë dikush birra. Birra ku? Ku ka birra? Po është dhe njerëz me birra ndodh. Po i marrëm që të dhe shkojna ullëm që atje në bari Hije. në hije që atje edhe thejmë. Shkej që ato që keni me ongër, kam jo incizu live aty Me me na po. thy. E rolli tri herë kam me ongër zë. One, si ti shkoj tri vene ka 10. Edhe në rregull jetë. Jo, është në stili si në Kosovë që është porosite, Mitrovica, po është ajo. Po, Që ajo thash? Gëzuar. Hajde gëzuar. Me des rruta juve. Që është të knaq jeta për neve e shkonë.